Qyteti Elbasanit në efektin e gazave helmues. Mbretëria e Pislloku në qytetin Elbasan e përfshirë në flak. Për një muaj, tonelata të tëra plerash janë përfshirë në zjarr duke prodhuar një sasi marramendse tymi dhe gazrash, të cilët tashmë po intoksikojnë qytetin. Gjendja mbetet e rëndë, sidomos në lagjën pranë vendit të grumbullimit të plerave, por tymi dhe gazi intoksikues që shlirohet vazhdimisht shqetëson qytetin, fshatrat aty pranë si dhe pika turistike në periferi. Tepër të shqetësuar, një grup qytetarësh kanë kërkuar sensibilizimin e situatës dhe marrjen e masave të duhur, por vetëm për shuarjen e zjarrit tani do të duhet një ditë të tërë skuadrës së zjarrfikësve. Në xhunglën më të madhe të plerave në qytet ndodhen dhe çonje njerëzore shtazore të cilët në të vërtetë luajnë seriozisht me jetën e tyre. Lufta për ekzistencë dhe konkurrenca për fitim zhvillohet tashmë edhe mbi plerë. Ekologjistët dhe klubi përkatës në qytet është sensibilizuar me situatën. Kryetari i këtij grupi, Ahmet Mehmeti, thotë se interesimi i tyre është i madh, por se nuk janë të fuqishëm. Ka një projekt modern për përpunimin e plerave të qytetit Elbasanit në fshatin Karakullak, por për shkak të situatës investimi huaj nuk u realizua.